ba prejke. Jem bo me miliona, jem bo anë me shumë tona. Me shumë se me gjona, na po vim në tona. Qysh nërka bojën nona, na thiri në shumë zona. Sa me bojën që gjithmon, na jem gonën kampiona. Na jemi hip-hopi, për ty shumë i gotën shopi. Zavu që i shumë e forta, nuk e lun topi. Ju e rani vetit, qune meni mi letin, kur se kini shtetit. Po vjen e raqka, oshka mënët frima. Qele dhe raqka, po dali shumë prima. Oshka mnalët frima. Qele dera qka, po dalin shumë prima. Po vjen era qka. Oshka mnalët frima. Qele dera qka, po dalin shumë prima. Po vjen era qka. Oshka mnalët frima. Qele dera qka, po dalin shumë prima. Qe, ta shpedia dën me ble krejt a vëgjyset? Jo, krejt, krejt po du me ble. Krejt? Po. Qe tu i ki 700 duj kosht. Po? Kosht matë mirë tybën ke gjit. Mirë. Ja se e kum vdu me vakte, e kum lu mirë. Asë një pi ku si ka një. Që bre? Po, doke, që mirë. Si so, dukoti? So pare ki ta marë krejt? Ka një erë dujnë, valaj. Mirë, po me ta marë krejt. A po në malirë se po më duket pa që është rejt. Qyre, kosht matë mirë tybën ke gjit kund, qyre, sigur dukoti. To me hongërin sonë e kënon si lemo hajvoni. Bo me? He, shto bo me? Ku i ki dhat? Ma ka hongën i del me uke. Qështë ta hongën për e uke del me në paj, po të një vodhet më dhoja? Jo, po me. Po, te orët e gota, i ke pos? Jo, po me. Ma si ke quka Zabeli, ani? Po, jo, po me, ku më quka gropa e uket. Ka gropa uket? Po. Po ti ja pas ke qu uket në goj, ma... Njërë të mirë më i hine qare ti.